E kemi tronditur krimin organizuar në palc me ofensivën e operacionit Forca e Ligjit. Fitore! Fitore! Evrar! Evrar! Kam pasur shtetin e ti dhe Partisë Socialiste. Ke trafikuar, trafikuar. Njerëz, njerëz. Ju falenderoj gjithëve që janë pjesë të skuadrës për lindjen e Lezhës. Vajza, vajza. Unë jam Elvis Roshi, o Elvin Roshi, si të kërkojnë ata? Drog, drog. Kanë njollosur në vimësi Shqipërinë. Shqipërinë. I nderuar zoti kryeminister të Shqipërisë, zoti Edi Rama. Ofensiva që ne po bëjmë nuk është një lojë. S'ka asnjë shans